you the way that you do. You know my motivation, give me my reputation. Please excuse me, I don't mean to be rude, but tonight I'm loving you. Ka përcej ndonjëherë këtë moment, të dëgjojmë antarët e Juris, Pandi, si ishte Petro për ty? Petro, ditë qëndroj në skenë, ditë komunikoj me publikun, ditë komunikoj me kamerat, e vetëm gjë që kam unë është që materiali muzikor nuk të ofronë në gjë. Kjo ka të bëjë ndoshta me përzgjedhjen që ka bërë Sony. Është një këngë që ndoshta nuk sjell ndonjë kualitet shumë të veçantë të vokalit të Petros. Është një moment që artistët duhet të synojnë për më tepër. Tuna, stili muzikës pop të shkon dhe përzirë shumë mirë figurën tënde. Me gjitha të unë sot ka performanca jo të prita në maksimum interpretimin tënde jo performancë. Alban, na që ke bërë si model sot. Êshtë një këtë, falendirë. Na ka ndruar prapë modelin e flokëve. Albani 1 dhe Petro 2 me flokët kanë mardhënje shumë të mirë. Një mësuar të gjënë Petro në këngë R&B dhe hip-hop, sonte kjo ishte një pop dance, një rrymë goxha më aktuale. Është e vërtet që nuk të regon shumë një aspekt vokal, por gjithsesi i ri kësaj skene, këshkën me adrenalin, kërkon interpretim, besoj që këtë pjesë ai e zgjidhi shumë mirë, përveç intros edhe mbylljes ku ishte pak më pak e sigurt, në përgjithsi gjatë këngës ka qenë i sakt. Votojeni Petro nëse Petro ju pëlqeu sonte. Liceu i Tiranës, kush Liceu i Tiranës? Se dërgoj sa më shumë mesazhe në adresë të këtij djalit të talentuar, suksese sonte Petro, marsh sa më shumë vota. Bravo. Thuaje e fundit Soni, thuaje. Do e them, kur ka interpretim skenik, kur ka interpretim vokali, kur ne na bën të çojmë nga karriket, un them që Petro e ka myt. Jepini pak kënaqësi po deshët jurist ton, po jo vetëm profesional, po sa të bukur janë. Për jurin të karikohet juria se ju do t'jeni në formë, kur jeni ju okej, okay, programi shkëlqen. E bashkë prezentojmë këtë serial sonte, unë dhe ju, dhe t'i japim radhën tani një vajzë të vogël që gjatë tamam me atë fenomenin botror Sharis, që do të manisë edhe vetë Celine Dionin, që do t'aftonte të këndonte së bashkë me të në një nga recitalet e saj. Në gjurmët e saj, me Because You Loved Me, vjen sonte Kanita. Kanita.